Mirë mbrëma, një burr pa në ëndër një avion që përplasej në tokë dhe vdiqën të gjithë pasagerët, por ati nuk do t'ja priste mendja që një aksident i tillë do të ndodhte vërtet. Është një histori e vërtet e dokumentuar dhe unë doja që t'ja u tregoja. Me këto dallgët e detit tu që përplasen, pra në për këto shkëmbinj dhe këtë panoram të bukur këtu pas meje, ja vlen që të tregoj këtë histori. Kisha kohë që doja t'ja u tregoja, por sot është momenti i dur, është atmosfera e dur, ndonse më vjen keq për të gjithë ata pasagerë që vdiqën. Si gjithmonë kush është turasisht nëse nuk e keni bërë ende, lidhuni me këtë faqe që të shihemi sërish dhe falenderoj që jemi për bashkë. Ishte viti 1979 dhe në Amerikë një tip i quajtur David Both pa një ëndër të çuditshme, e pa një natë. Dhe ëndra ishte kaq e tmerrshme sa që ai u zgjua menjëherë dhe ja tregoi gruas së tij. Mirpo ëndra ishte e tmerrshme sa që atë nuk e zuri më gjumi. Filloi që të djersinte djers të ftofta. Por ëndra ishte kaq reale sa që ai nuk mundej që të rrinte kështu gojë mbyllur. Por dëgjoni se çfarë ndodhi më vonë, sepse çudia erdhi më vonë. Ditën tjetër, ai ja u tregoi të gjithë shokëve. Pra edhe ky rast është i dokumentuar nga shokët, një dëshmitar që ishin shokët e tij. Por po atë mbrëmje, edhe natën e dytë, ai e pa përsëri në ëndër të njëjtën skenë. Një avion që ngrihej, pra nga një pistë dhe teksa ngrihej, krahu i majt i avionit, pra motori i krahut të majt shkëputej dhe pastaj u kthye përmbys dhe dal nga dal duke u kthyer në vetvete u ul pikjat derisa u përplas në tokë dhe një shtollum tymi e madhe me një zhurmë të tmerrshme që ngrihej pra në qiell. Ky ishte pra ai moment që ai ngrihej nga gjumi, por prisni sepse nuk mbaron këtu, sepse edhe ditën e tretë ndodhi e njëjta gjë. Gjithmonë natën, pas orës 3 të natës, David Both shikonte të njëjtën ëndër. Ngrihesh natë, thash që është vërtet e çuditshme kjo, është një histori e dokumentuar, do të them se si, përveç dëshmitarëve. Ngrihej natën dhe shikonte të njëjtën ëndër. Një avion i madh ngrihej dhe pasi ngrihej, shkëputej krahu i majt, pra motori i krahut të majt, rrotullohej avioni përreth tij, derisa pastaj ulesh me pikjat dhe përplasej në tokë. Kjo ishte pra ajo skena që ai shikte, një skenë e tmerrshme, sepse ai vuante edhe bërtitjet e atyre pasagerëve që gjendeshin në atë avion. Por prisni sepse ka surpriza të tjera. Për 10 ditë rresht, pra 10 net, David Both pa të njëjtën ëndër, me të njëjtën skenë, të njëjtin orar dhe në të njëjtën mënyrë. Madje edhe me atë ëndrrën që të frikshme që ai ngrihej, nga momenti që ngrihej, i djersitur siç ishte, i tregonte përsëri ëndrrën gruas së tij, saqë gruaja e tij mbeti pa fjalë. Por në natën e 7, pra natën e 6, jo natën e 7, ditën e 7, të natës së 6, pas natës së 6 që ai pa këtë ëndër, ai mendoi të bënte diçka. Sepse ishte pa diskutueshme që diçka mund të ndodhte, nuk ishte një gjë rastësore pra për David. Dhe çfarë bëri David? Shkoi dhe telefonoi, mori në telefon autoritetet e aeroportit, sepse ai mendonte që mund të ishte American Airlines, sepse ngjyrat e avionit ishin parafërsisht kështu, por nuk dinte numrin, para çfarë numri mund të kishte ky avion, sepse gjithë avionët, për ata që nuk e din, kanë një numër të caktuar, secili avion. Dhe ai nuk e dinte se çfarë numri kishte, kështu që nuk mundej. Dhe çfarë bëri? Mori edhe telefonata të tjera, bëri edhe telefonata të tjera sepse askush nuk e besonte. Bile kur ai telefonoi autoritetet, filluan të qeshin me të dhe filluan që të shkruanin se çfarë u thoshte David. Dhe qeshin, po pastaj thoshin dhe vazhdojnë të shkruanin. Por prisnin sepse nuk mbaron këtu. Sepse në mes u fut edhe FBI. FBI mendonte se ky mund të ishte një terrorist dhe filluan që të gërmonin se kush ishte, në vend që të shpëtonin njerëzit, të gjenin avionin se kush ishte dhe të shpëtonin atë avion nëse do të kishte një aksident. Por njeriu është kaq ignorant, kaq budall, sa që nuk e keni mendje, nuk e keni iden fare, sepse ka disa njerëz që mendojnë që këto janë dokra dhe këto janë problem, nuk e din njerëzit që ne jemi vetëm pasagerë. Dhe pasazhi ynë nga një moment në tjetrin nuk kalon as 20 vjet, sepse ne sa kemi marrë veten pas 20-30 vjetëve, gjejmë ndonjërin që martohemi apo lidhemi bashkë dhe pastaj fillojmë punën. Dhe kështu që 20 vjet që kemi punë, ajo është eksperjenca jonë. Dhe pastaj vdesim, sepse bëhemi pleq. Pra kaq është njeriu, kaq është mendja e njeriu dhe mendon se di gjithçka. Acarrohem sepse është vërtet për të ardhur keq. Dëgjoni se çfarë ndodhi.
Ky tipi i FBI-t që më vonë në vend që të kërkonte, por shkonte dhe gjurmonte se kush ishte David, në vend që të kërkonte avionin, çfarë ndodhi? Ditën e 11, jo natën, por ditën e 11 ndodhi gjëma. Një avion i pikërisht i American Airlines u ngrit nga Chicago. Po, dhe nuk di numri, sepse askush nuk e di, por kjo është një ngjarje e vërtet që ndodhi. Dhe pasi u ngrit avioni, krau i majt, pra motori, krau të majt të avionit, u shkëput. Nuk dihet se si, askush nuk e gjeti se përse mund të shkëpute një motor i tillë. Dhe avioni filloi që të rrotullojë në vetvete, pastaj ul me pikjat dhe 273 pasagjerë vdiqën. Është aksidenti më i tmerrshëm që ndodhi një avioni. Ai ishte një paralajmërim, pra ai që pa David Both. Dhe më vonë, pasi u deklaruan të gjitha këto në rrjetet sociale, në gazeta, në lajme, gjithandej, ai tipi i FBI-t shkoi që të dëgjonte telefonatat që kishte bërë David. Kishte bërë 12 telefonata i shkreti me agjenci fluturimesh, me autoritete, me polici, gjithandej që thoshte kujdes se është një avion që disa i përgjigjeshin, po ne nuk e dim se kush mund të jetë ky avion, sepse ka milion avion. Ne ku ta dim se kush është ky avion? Dhe ai thoshte, unë mendoj që është American Airlines. Megjithatë, askush nuk kontrolloi avionet nëse kishin ndonjë problem. Dhe askush nuk e kontrolloi atë avion atje, ai kush ishte ai piloti apo teknikët që të shikonin se çfarë mund të kishte ky avion që u shkëput pra motori. Megjithatë, 273 pasagjerë vdiqën. E megjithatë, historia e David Bothit mbetet një nga misteret më të mëdha deri sot i pasgjithshëm i njerëzimit. Por ky nuk është i vetmi rast, ka edhe raste të tjera, por unë doja sot t'ja u tregoja në një moment shumë të bukur si tashti ky këtu dhe në një situatë vërtet drastike të atyre pasagjerëve që vdiqën, sepse më vjen keq. Megjithatë, ju çfarë mendimi keni? Ose kush prej jush ka ndëruar diçka që ka ndodhur më vonë? Ose kë keni dëgjuar ndonjëherë për këto ëndrat që kanë parë diçka më përpara dhe pastaj kanë ndodhur evente më vonë? Pres komentet tuaja që ta diskutojmë. Dhe tani dua t'ju pyes juve, nëse do të ishit ju në vendin e David Bothit, çfarë do të bënit? Nëse do të ndodhte një fakt i tillë, pra nëse ju do të ndërronit që mund të ndodhte një aksident, të ndërronit për shembull Albanian Airlines, që mos ndodh kurrë, ose të ndëronit të shihni në ëndër një ëndër të çuditshme ose të tmerrshme që të jetë kaq insistuese, pra për 10 net ose 11 net si ndodhi David Bothit. Ju çfarë do të bënit? Do të merrit në telefon, do të interesoheshit, do të shkonit më tej atë që s'bëri dot David, apo do ta linit kështu në skëter ose që mos ta dinte kush. Duhet diskutuar dhe kjo, sepse duhet të dini diçka. Ndonse ne këtu japim disa informacione, unë ndes vetëm shkëdin, por së bashku japim informacione, duhet të dini që shumë prej njerëzve ndërojnë, pothuajse 5% e njerëzve, mbani mend këtë, 5% e njerëzve në botë shohin ëndra premonitore, pra ëndra që me të vërtet i kanë parë dhe ndodhin pastaj evente më vonë. Janë fakte të çuditshme, e di, por janë fakte të padiskutuara dhe janë disa prej tyre dhe të dokumentuara. Kështu që kush është rastësisht, nëse nuk e keni bërë ende, lidhuni me këtë faqe që të shihemi sërish dhe nëse dëshironi, shpërndani këto informacione që të diskutojmë së bashku. Pres komentet tuaja dhe më thoni çfarë mendimi keni për këtë histori. Ju përqafoj. Natën e mirë.